E nga Shqipëria veqojmë kryeministrin shqiptar Edi Rama, i cili ka urdhëruar dhënien e medaljes Kordoni i Madh me ylli mirënjohjes publike për ish kryeministrin Fatos Nano. Mirënjohja është ndarë me motivacioni për kontributin e shquar në ndërtimin e shtetit kushtetues e demokratik në Shqipëri. Gjithashtu aty përmendet fryma liberale në udhëheqje dhe toleranca shembullore në momente të vështira të jetës politike kombëtare. Rama këtë vendim e mori kur edhe njoftoi se lideri historik i Partisë Socialiste Fatos Nano gjendet në orë të vështira të luftës për jetën për shkak të keqësimit të shëndetit. Për këtë Rama shtoi se sot 70 vjeçari meriton lutjet dhe minjojën e qytetarëve për gjithçka të mirë që mund t'i jap Shqipërisë.